Zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në këtë hapësirë interviste. Së bashku me mua në studio është publicisti dhe pedagogu Agim Baçi. Zoti Baçi, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Mirësevgjita. Zoti Baçi, trupa teatrore po bëhet gati që të luajë një vepër të Xhorxh Oruellit. Është mjaft e famshme, titullohet Ferma e Kafshëve. Sa aktuale është edhe sot kjo vepër e këtij autori? Kur shikon se çfuqi ka patur Oruelli apo para arsit ti Huxley, lidhur me atë çka do të ndodhë në një shoqëri jo vetëm diktatoriale, po edhe postdiktatoriale, ku qytetarët dorëzojnë çdo ditë nga dinjiteti i tyre dhe nga liria e tyre, domethënë për të përshtatur, për të mbijetuar. Kjo lloj vepre patkesisht vazhdon të marr fuqi, vazhdon të marr shumë aktualitet, kështu që do ta presë në çkëmbështrim e ka marr grupi teatror këtë radhë, por besoj që gjithmonë gjen aty mundësi për Fermën e Kafshëve dhe për 1984-ën, mund gjesh mundësi gjithmonë për të, sepse je përballë një presionit madh që të pranosh që 2 dhe 2 bëjnë 5. E kuptoj. Po pse mund të themi gjithmonë, apo më sakt na lë që të kuptojmë Oruelli, revolucionin e fitojnë gjithmonë derrat? Mund çfarë ndodh? Jo, ai ka parashikuar që e liga, e keqja, e pamoralshmja do të fitojnë terren më shumë se sa që kur janë zhdukur rregullat morale, që kur është zhdukur qasja morale, që kur nuk është më besimi prioritet ose për si pikë orientimi për konceptin moral të njerëzit, ne kemi shku tek ajo që është përshtatja dhe përshtatja ne bën më mirë se kushdo derrat, kush hyn nduc dhe kush përshtatet më mirë nduc se sa deri. E kuptoj pikërisht. Në përditshme, deri është ajo që simbolizon pikërisht njeriu që dorëzohet, dorëzon nga dinjiteti i tij, dorëzon nga liria e tij, dorëzon nga, më thënë, dhe shkon drejt kulturës bindjes edhe vetëm në mbijetesë. Ka një të numri i ri i revistës tuaj Medius, ju bëni pyetjen 30 vjet tranzicion ku jemi sot. Ka tranzicion 30 vjeçar dhe mos ndoshta kemi mbetur edhe ne te kjo luca dhe s'po ecim dot. Si e shihni? Fakt, ne si shoqëri nuk kemi kaluar dot në dy shina të shumë të rëndësishme që kanë nevojë shoqëritë për të kuptuar shkuarën e tyre. Nuk kemi kaluar nga pendimi dhe falja. Janë vetëm të trase ku shoqëria mund të ringrihet. Do të ketë të penduar dhe të ketë nga ato që falin. Në 30 vjet kemi bërë hipokrizi me shkuarën tonë dhe është e trisht që pas 30 vjetësh të prapë të rikthehesh dhe të kuptosh se sa pasojat mëlla ka lënë diktatura, por pastaj do kuptosh edhe që në histori gjërat që janë prishur për 50 vjet nuk është se mund të rregullohen kollaj për 30 vite, sepse janë prishur, nuk është prishur një ndërtesë, është prishur mënyra e menduarit, është prishur komunikimi, është prishur dashuria, është prishur koncepti për tjetrin, është prishur koncepti për shoqërinë. Kemi arritur të ruajmë pavarësisht ndërhyrjes që bëri sistemi për familjen, që e donte ta zotëronte edhe ajo, ta krijonte partia familjen që ti do martohesh me këtë, ti do martohesh me atë. Sërish prapë dashuria në vetvete është disidente nga natyra, sepse nuk pyet për ligje, kështu që trashëguan familjen. Atë e kemi sot pikëpyetje të madhe për shkak të varfërisë, për shkak të një keq menaxhimi politik, për shkak se nuk trajtohen në mënyrën e duhur pasuritë këtij vendi, domethënë dhe po vëmë dyshim edhe raportin me familjen, jo thjesht për duke parë atë numrin e divorcave, sepse edhe ajo kërkon analizën e vet, por duke parë atë frikën e madhe që shumica prindërve po i rriten fëmijët dhe e kupton që nuk do t'i ketë afër, por do t'i ketë larg, sepse do më të mirën për ta, domethënë, dhe do të sakrifikoj praninë e tyre, por pa i ditur pasojat se çdo të thotë t'jesh larg. E kuptoj. Do doja të rikthehesha edhe një herë teatrit, zoti Baçi. Vendimi i kushtetueses duket sikur u lexua me dy palësyze, si nga kryebashkiaku Veliaj, si nga Alianca për mbrojtjen e teatrit. Të dy u gëzuan, të dy thanë që kushtetuesi janë dha të drejtë. Si e lexuat këtë vendim? Para se ndoshta do ta lidh me këtë, para se të them këtë, unë i kam kushtuar tek numri i revistës raportit manipulimit nga informimin keq informim dhe jemi në botën e unë konsideroj krim modern manipulimin. Dhe ta lidhim tek vendimi i kushtetuesit, për shkakun nuk kishte gjë më të trisht shikoja kryetaren e bashkisë Tiranës që dil triumfator edhe po ta shpjegojmë në mënyrën popullore si puna asaj që po pse po manipulon, ai ashtu e lexon, pse po thua manipulon. Prifti thotë që kjo kisha nuk ra këmban, nuk ra këmban, se s'kemi këmban.
Rëmë Velia i delë të do me shpegu të ashtë pëse nuk e rëmë, po s'ka kam banë më, pra nuk ka të drejtë për atë ligjë, është i pa, në më thënë, është antikushtetus ajo që ka ndodhë. A i thotë tani, që me qenë se nuk është rëzuar, dhe unë kam parë arsyetimin e disa jurizve shumë, mirë që u besoj në interpretimin e tyre, që thonë që pika 4 e ligjit nuk ishte në objektin e kushtetuses, sepse kushtetusja, në më thënë, shqyrton në themel, është kushtetuse apo antikushtetuse ligji që ka përduar këtë pasoj. Pjesa e 94 mund të shkoj fare mirë në gjykatë civile apo penale për pasojat që ka, ose në qofë se për shumë, kishte me të drejtë manjani, një pytje dhe është në qofë se dikush nga kryeministria ja pranon inventarin si kur do kthej teatrin të plotë si që ka qenë, atëre Velia i mund të shpëtoj. Por kemi të bëjmë njëri që nuk ka turp nga asgjë. Dhe, më thëmë, pa turpësia ti është për të marë në rekord Guinness, pra nuk ka delë dhe të shpatë triumfator, pa vërësit si gjukatë kushtetuse ka shpatë gjithë procedurën antikushtetuse, me cilën është marë vendimi për pish teatrin, a i delë dhe thotë që neve në allatë të drejtë. E para jërë është një talje madhe ndaj organeve drejtësisë dhe asë qeveria, asë Zoti Rama dhe asë Zoti Velia nuk pritën asë pak vendimin e kushtetuses. Nuk e pritën qënë fitim fare, sepse në qënë fitim mbrojta për teatrin, alansa për mbrojta për teatrin dhe në presidenti e kanë quar në kushtetuse. Nuk pyetën, ndërtuan ligje, në më thënë duke shpërfidur, atë me cilën krenohan, që thonë, ne përbëjmë reformën drejtësi, në fakt, në realitet, ato vetëm institucionet që kanë dalë nga drejtësia nuk arrin të i përfidin dhe nuk i shpërfidin në mënyrë të hapur. Dhe kjo që bën një javë në fundit, në më tënë 2-3 ditë para se sa të dilë të vendimi i gjukatës kushtetuse, që për mua ishe që di dhe që u vënuat 2 javë, në nëse s'kishe pëse të vënuat, ishte një tadje në natyrën e habur që ka Zoti Rama me Velien për të shpërfilur gjithdo loj institucioni dhe për të prezentën shqiptarve që e rëndësishme është ajo që bëjmë ne dhe ajo që thonë institucionet. Dhe në që se jemi të pikë, jemi për shkak të mungesës së ndëshkueshmërisë. Më thënë, sepse kulturën e së drejtës e prodhon ndëshkueshmëria, shtetis drejtës. Nuk mund të prodhojmë, në më thënë, shumë vetvetiu. Demokracia nuk linë vetvetiu dhe nuk e mbrojnë do të gjithdo qytetarë. Do të ndalemi më pas. Por, do doja të shkojnëm në një rast tjetër. Është dhe një teatr tjetër këtë verën që ndër të vëmendjes, është Petro Marko në Vlorë. Nuk është për shfaqje artistike, por si thua është kthyer në një arenë për plasje, jemi dis Këshillit Bashkiak dhe Zoti Lindani. Ai është teatri që do Edi Rama. Pra, në këtë lloj kuptimi, antarët e Këshillit e thrasin tek teatri Petro Marko, Zoti Leli del online, pastaj ato dalin përpara teatrit, pastaj përpara bashkisë, Zoti Leli prapë online. Çfarë ndodh? Kur shikon atë që ndodh në Vlorë, kupton pse e kanë prishur teatrin kombëtar, sepse nuk ka nevojë. Rama prodhon teatr vet. Ajo që pëndollë atje është, në ajo që ndollin në Vlorë dhe që pëndollë akoma, është një turp, ndjej unë turp për ato antarët e Këshillit Bashkiak, cilët sot u kujtuan të gjykojnë në Zotin Leli, vetëm pasi e përjashtoj Rama nga partia, në më tënë. Dhe ato vetëm më mungon një karton i varu në qaftë, më tënë jemi për përdorim, sepse a i zelë për të reguar një loj dhe vëtëshmërije, shiko ka, po ne do të gjykojmë aktet publike dhe kjo është një akti pasi publik. Është një tek, ku mbretit Rama i është prishur qefi nga Leli, nuk dua fare ta gjykoj Lelin se nuk ja njohë punën e ti, dhe më të nuk do të mbroj Lelin në këtë rast. Por, për shumë aty ka shaka tragike që si puna e, që nuk i merë komedi për sipër, i merë vetë në tragedia, i merë për sipër, si fatë e vele që thoshte, e morëm nga bodrumet edhe ku s'kishe bajt telefoni. Fakta i bën radiografi, në më të në ka qenë bënd të tila dhe atjes duhet këtë valë telefonet, duhet jetë në bodrum, në këtë doktori, si që ka qenë Leli. Duhet jetë në bodrum dhe duhet kështë valë telefonet. Për kështë ka bërë punë e dur, ndërkoj që kjo e mërë, thote, moram nga bodrumet dhe e solëm, thote, atje, kështë kështë asë valë telefonet dhe e solëm të. Para e kërë, kjo është talje me qytetarët, sepse do thotë që ti ke marë, në më të në, si pas logikës tyre, ke marë qëka zëndora për t'i shërbërë një qyteti. Pra do të thotë që ti si fëshëllim fare asë një nga të, në më thënë, i ke këthyre kërëtet e bashkisë në punës të kryeministrisë apo në vartës politikë dhe nuk kanë qytetarë në, sidomos i erë një pushtet lokal në nësë që është këthyre si komitet ekzekutiv, nuk kanë më në qytetarë dhe zakonisht qytetarë, mësa kanë mërë rejunë, nuk shkojnë më të zyrat e bashkisë, për shkojnë të zyrat e partisë për të cilë problemet që kanë me institucionet. Kështu që është ajo që këtu e kemi thënë, jo, së bëja tha që shtetit dhe partia e mbërë një dhe, kjo është tadje, po ajo që pëndohë në Vlorë, në duhet bëjmë e turpë këdo që ka një pikë digniteti në atë qytetë, sepse orë mund t'i qëtë Leli, po jo në këtë formë, jo në këtë dojë modeli, jo këtë lojtë atë që bëjnë atë.
fillojnë tani sikur u shpikën një ditë të mirë, ndonë dolën përpara dhe duan gjykon lirin se janë shqetësuar për qytetarët. Unë kam shkuar, nëse do ishin shqetësuar për qytetarët, ato do të kishin shkuar te drejtoria e policisë Vlorës dhe të protestonin për krimet që janë bërë në mes të ditës sikur jemi në luftë, domethënë, duke terrorizuar qytetin. Do të kishin shkuar tek ndoshta ministria i pengon që të hetojnë këto krime. A Leli po, po. No, është ministri i brendshëm. Do ka fuqi Leli të bllokojë krimin atë hetimin. Do të falenderoj për humorin, por duhet të kishin shkuar tek ministria e transporteve, te ministria e drejtësisë për të protestuar pse janë ndryshuar drejtorët e hipotekës çdo javë, domethënë, sepse nuk kanë guxim të firmosin. Dhe ku është shërbimi për qytetarët? Duhet të kishin shkuar tek Klosi për të protestuar për mënyrën se si është menaxhuar Bregdeti, sepse lejet shfrytëzimin në plazh nuk e jep më që është gafë në vetë, domethënë nuk e jep më pushtetin lokal, po e jep një drejtori përmes online-it madje, pa e njohur fare realitetin dhe janë mbivendosur ato lejet e shfrytëzimit siç janë mbivendosur hartat e pronave. Kështu që po të ishin të shqetësuar antarët e Këshillit Bashkiak Vlorës, do shkojnë të protestonin për këto institucione për të shërbyer qytetarëve, po jo të bëjnë atë teatrin këtë vetëm. Po pse nuk protestojnë sipas jush për këto gjëra? Sepse nuk kanë dijet, nuk kanë vëqe, janë thjesht në shërbim politik, nuk janë zgjedhur aty për të përfaqësuar hallet e qytetarëve. Vetëm këtë jo. Tek ky problemi i halleve të qytetarëve sot është data 4 korrik, festa e njërit prej vendeve më demokratike në botë dhe që e kemi partner strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A mund ta kopjojmë demokracinë amerikane? Se ngjajet duket sikur duam ti kopjojmë shumë gjëra, apo duhet ta shpikim nga vetja konceptin e demokracisë? Thash që demokracia nuk e mbajnë ligjet, mbajnë njerëzit që mendojnë në mënyrë demokratike, ato që e zbatojnë ligjin. Dhe më shumë se sa për raportet politike, Amerika mbahet si shteti i së drejtës. Pra, për kushtet barabarta. Po të lexojmë Tocquevillin, Demokracia në Amerikë, që ndoshta është libri më i mirë shpjeguesi i asaj që e ka evidentuar, domethënë dallimin, domethënë. Përfaqëson e vërtet. Ai këtë vëre, domethënë që ajo që e dallon Amerikën është barazia e kushteve të qytetarëve, jo barazia e qytetarëve. Barazi para ligjit, po jo qytetar të barabartë, domethënë. Në këtë sens, se ne nuk mund të gjejmë njerëz që jenë të barabartë. Në këtë sens ne po të lexojmë shumë mirë në mënyrën se si e kanë ndarë pushtetin, se si e kanë respektuar ligjin, si e kanë respektuar raportin e barazis me kushtet barabarta. Është një admirim shumë i madhë për atë dhe vëndi që, më thënë, ka më prolluar ka shumë demokraci, por ajo që e kam bajtë, më thënë, melë, është raportin me drejtën. Raportin me drejtën, mundësi barabarta, konkurence në ndershme, shtetis e drejtës. Tani, shtetis e drejtës në Shqipëri është në reform, le të themi. Kemi disa vite që bëjmë reform. Kjo konkurrencë e ndershme, thuaj se është mbytur nga ky oligarku, më thonjë za po i quaj etj. Jo, shiko, oligarku, ajo është mbytur më shumë nga që qeveria këtu ka dëshirë e ka traditë që ta përcaktoj se kush do jetë ai biznesmen. PPP-ja e çdo lloje tjetër. Jo, duan ta përcaktojnë se kush do jetë biznesmen. Kush do të jetë biznes? Pra PPP-ja është që sot je i varfër, nesër me një lidhje qeveritare bëhesh i pasur, ka gjithë ato vite. Koncepti i shtetit drejtës e folëm, demokracia e tjere tjere. Tani, qëfar quhemi ne, në qofë se nuk i kemi këto loj parametrash? Vend hibrid, më të në dhe... Po hibrid, në qa kuptimi hibrid? Se këtë se kuptojmë, hibrid për autokraci, apo hibrid për demokraci, hibrid që kemi probleme me rendin si regjim, apo hibrid... Mungesa e funksionimit të drejtësis, prodhon të gjitha këto. Po e reformojmë drejtësin. Në që kuptim, se përshikojmë që nuk ka varje asë një, dhe më të në këtyre, një institucioneve, dhe më e qartë është aksioni fundit, dhe më të në, apo se ka një e mërshu shpirti, i cili bënë fjalë për një dosje që, dhe më të në, ka filluar të funksionojnë, dhe më të në, ose të hetohet midin 2016, në kohën e Zotit Tahiri, i cilin i është akuzuar, dhe tashmës fundit del të kjo dosje që ka qenë e vërtet akuzat që janë bërë qeverisë, edhe për fikin e radarit që i bëhesh në dënë për të kaluar droga, edhe bodyguardet, që pun kam bodyguardet e ministrit atje, dhe më thënë që garanci... Kushërinë mereshin me drogë, abilajt, që janë dënuar nga gjykata? Prokurori doli që kishte faje. Pra, du më të temi që s'ka funksionin drejtësia, s'ka funksionin fare. Trupërojet mereshin me drogë. Fqinji u gjetë me rreth 800.000 dolarë në kroskot, a euro nuk e di se sa kishte që do shkon të të blinde diçka me 800.000 euro. Diçka? Tani, po ky ish ministri i punëve të brëndshme, do më thënë, si ka mundësi nuk ka asë një loj, gjithë njerëzit e afert kanë nga një gjë, vetëm ky nuk ka vepruar, apo krye ministri nuk kanë dorë në këtë kanabizim?
pa lejen e tyre, do ishim naiv shumë, ta, do më thëmë, pse shkonin, ato ishin garanci shumë e madhe, dhe pse përfundoj gjyqi në mënyrë qesharake për Zotin Tahiri. Sepse kërcënimi që ai i bëri kryeministit Rama dhe gjithë tjerëve, domethënë për DNA-n që kishte dhe për aprovimin e tyre për kanabizimin e vendit, do t'i fundosë ato dhe kemi një përfundim qesharak që akuzat që janë bërë Zotit Tahir nuk e marrin fare shqyrtim dhe është dënuar për shpërdorim detyre. Një shaka shumë e madhe, një ironi. Po kur një ministër shpërdoron detyrën çon dhe në luftë faktikisht. Nuk kemi të bëjmë me shmangin e akuzave dhe shpërdorim detyre që ta kishte maksimumin e dënimit 7 vjet, pra Nuk është hetuar as pak, domethënë edhe tashmë është betejë, domethënë pse është kthyer dosja, pse është ende në shqyrtim gjykat lart, domethënë dhe spaku ka kthyer dosjen për shqyrtim, se nuk është marr fare, nuk kanë marr fare në hetim, dhe po të marrim dosjen shpirtit del që Zoti Tahiri duhet të rihetohet një herë mirë sepse nuk është rastësi kushërinjt po bodyguardet po drejtori i policisë në komisari ai zotëria që merresh me radarin, dytë çat, domethënë çfarë duhet djejmë më këtu, domethënë apo duhet djejmë teatrin e ministrit në që temi që ka marr pjesë pra. Edhe sikur mos tishte, edhe sikur në rastin më të mirë të merrnim që Zoti Tahiri nuk ka marr dhe nuk ka pas djeni, thjesht për këtë pa aftësi ti, duhet ishte dënuar disa herë. Ndërkohë që ne kemi që na jep leksione politike, na japin gjithë leksione politike, dhe kemi një kryeminist që hesht dhe që nuk e pranon fare këtë gjë. Dhe këtu jemi për shkak të mungesës së drejtësisë, sepse në momentin kur mungon drejtësia, opozita ngjan si lafazane, sepse thot çdo gjë dhe qytetarët thonë që përderisa sudono ka njëri, opozita flit kakot, qytetarët ngjan si lafazan, media ngjan si lafazane, media humb kuptimin se media e merr kuptimin kur dosjet që bën, investigimin që bën, denoncimin që bën e merr përsipër prokuroria ta hetoj. Këtu e kemi thënë që ne, domethënë, është prishur teatri me 17 maj, ose kemi edhe mendimin tani të kushtetuesës dhe nuk kam besim që do kemi në lëvizje, sepse është shumë e qartë. Domthonë do merret, domthonë unë edhe për atentatin publike që i bën qytetarëve, që thotë kushtetuesi ka dhënë drejtë, do të dënoja. Pra, domthonë ka një garanci shumë të madhe. Pse vjen kjo? As formalisht nuk hetohen këto. Se këto kanë një garanci të madhe që institucionet e drejtësisë, cilët i kanë zgjedhur vetë, nuk do të hetojnë. Pra ka një garanci shumë të madhe se ora jam dakord, ora merre dhe mbroje, nxirre formalisht Sebin pafajshëm, Gimin pafajshëm. Po merret pak në tim. Pra, këtu jemi ta themi kështu popullosh, jemi për qarë halin, më thënë, vërtet, por me qenë se përmënde Amerikën, o që nuk rikëthemi tek ligjit, tek dhenjat e drejtës, tek zbatimi ligjit, tek në duke shkueshmëria, nuk më shpresojmë tot për demokraci. E qartë. Zoti Baçi, unë falenderoj që të kisha në studio. Shikmenësi.